Pastisjen e së shtunës në Durrës u zhvillua protesta e tretë nga të rinj, të cilët kërkojnë drejtësi për vrasjen e 25-vjeçarit Klodian Rasha nga një efektiv i policisë. Ata u mbledhën fillimisht në sheshin Liria për të marshuar më pas me thirrje dhe pankarta në duar. Ndalesa e tyre ka qenë përpara godinës së drejtorisë vendore të policisë, ku kanë kërkuar lirimin e shokëve të ndaluar një natë më parë nga uniformat blu. Të rinjt kanë qëndruar për minuta të tëra përpara tyre, duke bërë thirrje që t'i bashkoheshin për të sjellë ndryshimin. Jeni popull edhe ju. Ju keni fëmijë, keni familjar që paguajnë taksa dhe që shtypen nga shteti. Nëse ju zbatoni urdhrat që ju jep ai, atëherë turp ju vjen. Po nëse bashkoheni këtu bashkë me ne, atëherë do bëni ndryshim shumë të madh. Një protestë paqësorë pa incidente, e cila përfundoi në një mënyrë të veçantë. Përqafimin e të rinjve protestues me efektive të policisë të rrethuar përpara godinës së drejtorisë së policisë vendore Durrës. Ndërkaq, disa prej tyre fikën dhe zjarrin e ndezur në kazanët e mbeturinave. Duket se edhe ditën e sotme ndodhin protesta të rinjve të shtatë, të cilët forcojnë të tjera edhe dorëheqjen e freut të policisë së shtetit Arti Veliut. Një protestë pa incidente që Ndërkohë, protestat të rinjve dursak, të cilët kërkojnë drejtësi për vrasjen e 25-vjeçarit nga efektivi i policisë do të vazhdojnë. Një val protestash po zhvillohen në mbar vendin pasi Klodian Rasha u qelluar për vdekje nga një efektiv gjatë natës midis 8 dhe 9 dhjetorit pasi po ndiqte sepse kishte shkelur orën policore të vendosur për të frenuar përhapjen e koronavirusit. Ndërkaq, efektivi i policisë është arrestuar për tejkalim të kushteve të vetëmbrojtjes.